nuk thuhen, por që vjetre që mund ketë edhe ndikime, pse jo dhe korupcion, njanë shmëri, sigurisht ku bëhet fjalë për doktor, edhe ata që janë aty në IML, pa i paraqyer për punën që bëjnë nga një herë, edhe tjetërsojnë gjërat i rregullojnë sepse duan të zbutin një çik, siç kanë zbutur ligjin 2019, kanë qenë me dënime më të rënda. E kanë bërë që me neglizhencë nëse personi humb jetën vetëm 2 vjet dënohet, dhe nëse i dëmton shëndetin vetëm 1 vit, pra të dy janë kundër vajte penale, dhe këtë e kanë bërë që doktorët mos të arrestohen në flagrancë, mos të arrestohen me njërë, se në kanë dollu raste për para që arrestonin brenda në spital, sepse kundër vajte nuk është rasti për të arrestuar, nuk e ato kriteri për të arrestuar. Me gjitha të, kjo nuk do të që ta t'i shpëtojnë përgjegjësisë. Dhe përgjegjësia kryesore është përgjegjësi penale dhe pastaj është përgjegjësi civile. E kuptoj. Dhe do të rregullonte çdo lloj situate kur dikush humb jetën dhe sigurisht do të mësoj. Për ta mbyllur si argument, ne kemi edhe një reminiscencë, e kemi përthueshe 33 vitesh, një lloj paragjykimi për të gjitha institucionet e licencuara në kuptimin e profesionistëve etj. Etj. Që edhe për shkak të shkollës, formimit, gafave të rëndave që kanë bërë nga një herë, edhe e tjerë, ne kemi filluar nuk besojmë ke këta. Ju shikoni mba çdo operacioni që shkon keq, ose një aksidenti që a i humb jetën, ne godasim doktor. Sepse kemi një godasim... ka një munges besimi. E duke pasur munges besimi, edhe atëherë kur doktori i ka bërë të gjitha detyrat e ti si pas protokollet, ne sërish kemi dyshime, dhe për këtë arsye, kjo ka infektuar deri diku, edhe organet tona lizbatuse që i shikojnë, të lidhura çdo gjë me fajin e një doktori ose një tjetër. E kuptoj.